Në apsirat e qendrës kulturore e rinore në shkup, Forum i Rinor Islam organizojë finalen e madhe në kuadrë të projektit Talentium. Projekti Talentium është projekt që Forum i Rinor Islam realizon për 4 vite me ratë dhe targeton shkollarët e mesëm të vitit të tretë dhe të 4 të qyteteve të Kumanovës, Shkupit, Tetovës dhe Gostivarit. Projekti zjat i 4 muaj dhe në vete përfshin trajnime në sferën e komunikimit, mediumeve dhe leadershipit. Në finalën e madhe, cila një kosish paracjet edhe për e projektit për vitin akademik 2015-2016, pjesmarës ishin zënsit të shkollave të mesme të qyteteve të Kumanovas, Shkupit, Tetovas dhe Gosivarit. Në finalën zënsit të garuan në dy kategori, fjalime motivuese dhe mini dokumentare. Në garën për fjalime motivuese, fitues u së shpanë njom njëmë zajdini nga qiteti Kumanovas, me temën fenomeni ashtu quaj të rjetë. Vëndi i dytë i takojnë zënses me i remë sali nga qyteti shkupit, i shkupit, ndërsa vëndi i tretë i shte për në zënse në i tene mini nga qyteti i gostivarit. Në mini dokumentare, fitues doli dokumentari me temë u dha e vlevshmja për të nevojshmen, i përgaditur nga në e qytetit të Kumanovas.